Pandemia me COVID-19 ka ndikuar në rritjen e vdekshmërisë në vend. Sipas Centrit Shtetëror për Statistika, numri I vdekjeve prej janari deri në shtator në vitin 2020 ka qenë 15.584, në krahasim me vitin 2019 paraqet 0.9% rritje të vdekshmërisë, që do të thotë rreth 1400 persona kanë vdekur më shumë se vitin e kaluar. Mositë tri kvartali od 2020-a brojot numrenite lici iznesilo 15.584, što je sporedbeno s istiot period od 2019-a godina predstavuva zgolemuvanje od 0,9%. Brojot na umrenite lica vo tretoto tromesečje 2020-a godina je 5.419, dodeka vo istoto tromesečje od 2019-a je 4.700. Si pas statistikave të Ministrisë së Shëndetësisë për vitin 2020, si pasoje COVID-19, ka ndërruar jetë 2510 persona. Numri më I madh I vdekjeve ka qenë në tremujorin e fundit të këtij viti. Nga fillimi I tetorit deri në fund të vitit, gjithsej vdiqen 1764 persona, por në tetor ka pasur më shumë vdekje, gjithsej 769. Në mars ka ndërruar jetë 7 persona, në prill 70, maj 56, qershor 169, korrik 184, gusht 117, shtator 136, tetor 255, nëntor 769 dhe dhjetor 740. Gjatë vitit 2020, si pas numrit të infektuarve, kishte 3 valë më të forta, një në nëntor dhe 2 ishin në qershor dhe prill. Lyshe ditëve të fundit dukshëm është ullur numri I të infektuarve. Si pas të dhënave të Ministrisë së Shëndetësisë, gjatë ditës së djeshme, 12 të infektuar kanë humbër betejën me virusin korona, shumica prej tyre nga Shkupi.